Partia Demokratike Shqiptare mbrëm ka mbajtur tubim promovues të kandidatit të saj për komunën e Zhelinës në fshatin Strimnic. Me çrast u prezantua kandidati për kryetar komune Latif Arifi dhe kandidatët për këshillin komunal. Dua të theksoj se këto zgjedhje lokale për shkak të rrethanave janë të një rëndësie të veçantë për të tashmen dhe të ardhmen e komunës sonë. Prandaj për ne që kemi marrë barën e përgjegjësive dhe që pretendojmë këtë detyrë publike, sfidat janë të shumanshme. Ne bashkë me ju jemi të brengosur se në këtë komunë vetëm një grup njerëzish jetojnë mirë. Ndërsa shumica e banorëve jetojnë keq. Oferta jonë është që gjithë banorët e komunës jetojnë më mirë. Prandaj ne kemi vizionin tonë, ne kemi dijen tonë. Partia Demokratike Shqiptare po ashtu ka mbajtur tubime dhe në fshatin Tearc, ku u prezantua kandidati për kryetar komune Ruhan Iljazi dhe bartësi i listës Xhelil Saiti. Në këtë tubim ishte i pranishëm edhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi. Derisa kjo ish udhëheqësia e komunës ka bërë keq përdorimin e mjeteve në tërsi, unë do t'ju përmendi disa fakte. Do me thonë, në vitin kaluar janë harxhuar 400.000 euro nga buxheti komunal, gjithsesi nga taksa paguesit apo banorët e fshatrave të komunës së Tearcës, të cilët janë shfrytzuar për naftë, për benzinë, për shërbime, domethënë për restorante e kështu me radhë. Janë të gjitha parat e jona, domethënë tona, të cilat keq përdoren, domethënë nga ish kryetari i komunës. Rryma, ndriçimi në komunën e Tearcës është mjaft i zbehet, a i përshemu ka shkyqur disa vende edhe rrymën elektrike. Besoj plotësisht se ne jemi kom me vedijet lartë kolektive, me 24 mars kësaj politike duhet të japim një ndëshkim shumë të madhë. Nuk është çështje e vogël, as partijake. Besoni edhe Brukseli, edhe Washingtoni, edhe gjithë bota mund të shashtrisen nëse ne me 24 mars nuk e dënojmë Gruevskin edhe Aliametin. Lideri i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi apeloi qytetarët e kësaj komune që të mbështesin Partinë Demokratike Shqiptare dhe platformën e saj politike, duke përfshirë edhe kandidatët e saj, që janë njerëzit e duhur që do të bëjnë ndryshimet e nevojshme për shqiptarët.